Unë i them pse s'pi një kështu mëngjes? Ha? Se atë zero, jo ka sheqer. Pasha ëmbël është, por nuk ka sheqer më thënë. Atë zero sheqer. Sheqeri është ndrysh frutat që atë që fruta shumë i dam, i domosdoshëm për njeriun. Dhe me hap ditën, dhe në kalori, dhe në forcë. A duke hangër, nuk është forcë kur hanë. Bash, dhe vitaminit. E, faleminderit. Marë Frederik Nosi, që na bani buxhetin me pas një orë. Bash. Që në So good. Ah, Leo pa puna thirë. Puna. Turp. Turp e faqja zeze. Hajde këtu moj. Ajo në tonë. Hajde të zëmë dale dje. Ajo moj. Roni! Jo, s'ka punë, s'ke punë, mos ke thirë. Merr me atë futrollën e syzave me cigare. Okej. Hajde ma. Bëllë ke fjetë. Apo ma qitni një cigare ju pra? Po. Por dita me të thonë për edhe cigare dhe dhe tak, tyk. Për para, mos me shokë, tyk me Qa thonë. ke o Eran? Se unë jam kot këtu. Kam bërë zbulime fantastike këtë herë, Qa ke bë? por do t'i përdor në një moment tjetër. Qa zbulimesh ke bë? Dhe mirë, mirë, ti ikën vërtet, po unë jam tu, mos ki merak. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ta ka bërë ai A, o be të trishtu i kjo. dashuri jot i fshet. Ai, Ylli. Good morning, Ylli. yes, të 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 të. Ka herë? E këtu, ajo kjo është. Mirëmëngjesi! Mirëmëngjesi, Frederik, mirëmëngjes, shpirt. Mëngjes. Mirëmëngjes, mama, mirëmëngjes, baba. Okej, ishte kjo. Ah, po mirë. Që? Mirëmëngjes, Roni! A se kisha kutin e syzave? Jam përgjuar. Okej, okej. Fal, se Qëre gjika që janë habita. Qëre, qëre, qëre. Më bërë pas. Qëre sterin, ala nuk e di gjaj o të ndodhë. Kesi. Kuma. Edhe toni i zërit është kështu që diçka do ndodhi më vonë. Veti, veti si kom zgju. Qëre si o që? Ka që me puthje, kështu do... E me trandafila. A mi pa. Esterin. Ua! Unë për këtë, po, ua! Në vend, ndodh tash. diçka. Po, për thotë. Tre drone në ditë, Më ngjesh. Ka qenë mirë, kishte prishur një dhe na i thoshte bombë. Po, s'ke lek edhe. A gjëndoj Elinara, i thash. Cigare. Mëngjesi. Dita gati ushqy. Andrea e ka më bukur. Bravo. Badi, Na keni shi diçka. Ma ke pushu, ma, ti ke pushu për siguri, dukesh ma i të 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 O, në farë lek. A i goja. Ku mos me pushu, ha? S'kesh të bolla. Po, jo, jo. Ron. Oh, good, good morning. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Po më thonë, Eran Ron, dhe po të kishë një gjatë. Eran Ron. Era Ron. Hello bro. How are you? How are you, man? Na, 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 What's going? Unë që i kam hangër, shif. Gongura për të pirë kafen, apo jo, me që jemi mbledhur. Po pse zgjohen i shpejt e shpejt vinë edhe. Nuk jemi zgju në herë kaq kaq shpejt. Po. Po, kështu direkt bam Ka bam. ka mundësi, domethënë kjo tregon preferencën që ka grupi. Edhe kjo, do të thënë ajo muzika ishte. Kejsi është me në mesin ton, lo pa u qupi gjumit. I feel good me James Brown, mos çohesh keq. Mos zgjosh u zgjova direkt në këmbë të kërcy as më peti. Pra, dola edhe unë gri. Në qak marrë ranë. Ratë grije zëri, që i Se ta rehat. Dhe në boton ratë për me, me qak marrë. Pesë e kisha dhënë. Oh, me po Të dhash vetë, po të mbledh që shkrezë. Birds, aga, të lutem, me Bob Marley. Aga. Na vënë një muzikë tjetër, se fjeta këtu unë mbyll. Janë, po nuk mund të rri kjo pa i fut një ugjërim. Për mëngjes jam. Mama e ka. Waking, waking strongly. Edhe të full me në big. Bëshim ma besë di me Ronin edhe tash. O Rona, bën bërtasish pak se s'jom të të ndigj. A, për, edhe atëherë në prime. Bu, bu, Bërtit, o Ron! Merë vesh që ata. Roni flet edhe më shumë. Po e rëndësishme është që ata atje dëgjojnë, po ne aty mirëmëngjesi. Ne atë ne ata atje dëgjojnë, ne e dëgjojmë. Mirëmëngjesi. A ka i ba bukë të vogla, i një Sot bërë të marrë me... Me të mirë. Bravo. Sot të dita ju, mbajeni mend. I bëri ky, jo. Nëse Jo, pa çfarë paska Nuk i bëri Esteri. Esteri i zuri brumin. Ky i bëri, merru me këtë. Ky, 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 ky i bëri. Po i bëmë herët, atë vogla. Se qa ka? Do të bëmë më të vogla. I thash, Forta për trata. i thash, duhen bë më të vogla, nuk më dëgjoj, tha s'merr vesh. i Të tha. mira për Roni e më nesh. Po mirë punë e madhe. Për herë parë, krejt për menjëherë Do jam dali kam. tranaja perfekt. Bëni koren. Të mama ka ardhë mama. Koren. Sot ka sjell trëndafil. Po të më të vogla të kishim. Mama t'ka puth ty, po mama pas ka puth ty mi. E heq. Po Manjola, E bën e thek. Sa do po Brigida, Taranina, Tina nana. po Taranina, Tefta. mama t'pas ka puth mi. Mama t'pas ka puth. Me vërtet. Mama vi ka nota. A nuk e din? Kam qenë Mirë, jam që sot ti në qesh, shtëpia, puthi, po po. themi ne nga salla. O shtëpia e postët e shtëpisë, çka kemi? Ja, për më. Është çupë e riku. Ja, Nuk e pa. Jo, jo, mos e luani sallonin, mos e luani kot. Ja, unë do një fshin me Unë fshini. kisha mask, prandaj Me më bëri kuc. përshtypje. Edhe me fshi stat, edhe me Kam fshi pas stat, maskë. edhe me leck. Lima, hajde Për ulu. maskë. Proceset. Hajde ulu shpepa. Ike, u dogje. Burri Nuk e puthi. Puno ja. E randa e shtëpisë. Çunë për gjumit mund. Në ndër tash u kisha vënë atë maskë. Qa po bën ti? Dola në dealer. Edhe A, unë këse mu la. Unë kam... Po Nuro, pse i ke ti sa erdha unë, apo? A, dhe me undru. Ndro. E imi jam vlla. Lëre pastaj edhe. Jo, po, mendoj që tashi kush e merr, kush e merr është fatlum. Nuk i merr njeri. Po e gjithë Është fatlum. Se e kemi bo stilin. Njoni le paketën, katër tjerë shohin kush e mori. edhe këta po. O, sot kemi një muaj. Prap, prap, mu ma ka bo më të modhe. Mu ma ka bo më të modhe puthjen. Se si të tha? Po po të puthi piku filluar. po. Si erdi, ma bone, kështu e, këtu, të faqe. Sot kemi bërë Jo, Mos është oto. 31. 31 ditë. Se 31 shë kemi hyrë. Sot në maj, apo ja? Sot dita 31. A më po dita... Jo, dita 30 është, nesër është. Mami! Nuk po më... Të dua mamush, o punëbardha ime. Është 30 sot. 30 qite? Është një maj. Nesër është një maj. Basta, big basta. O, Ha më, se harrova parë kohë, po s'ka gjë, është këta. 30. Edhe pse ma po gjumit nuk jena me një sot. Jo, pra sot është me vërtet. Si të ishim për dje. Po si t'jesh kështu pastër shtëpia mund ta kem. Ja, po pastër të vesh di vini fshes. Që sonte parë 30 E po mirë, ku ta ndani menje. E nesër mund t'ju qenë këto juve në piknik. Piknik. A kemi gjetë honën me me Po nesër është ditë proteste më. Po që ta Luana 29 do festojmë. Po është me festë. Se filloi vit dita dje. Dje. Po edhe 7 marsi. Sot është e mërkur me 30. E ve. 30 janar 31. 31, shkurt, mars 31, prill, maj 31, qershor 30, korriku dhe gushti janë me 31. Nëse Bigi mund të bëjmë një lloj organizimi, po. fjala. Edhe të japim Fillon janarin, motivuese për ditën e punëtorëve edhe vazhdojmë gjithë ditën piknik. Garandi pak. Korrekt. Kap ja, ka ja, ja, kap tjetër këtë. Korrik edhe gusht janë 31. Korrik edhe gusht janë 31. Korrik gusht janë 31. Ja pa kam gusht, tetor, tetor, nëntor, dhjetor. Ka gjë më motivuese, ka ardhur ka punë, ka se nga film. A mësove? U zgjove. U zgjove ta edhe trëndafilin, sinqerisht, më bë shumë qejf. Ta kishe parë të kishe mbyllur sytë pak. Se direkt tuart e ti ja fute, wow, edhe u zgjut kit. Edhe janari. Po nevojë me vërtitë. Po, e ka vërtit me, me qëllim më ka ba nga e tha, ço kjo shumë e qetë, këtë dashuri, edhe të ma fuksa e nga i mu, wow! Pse e ka bo, thuti? Pse e ka bo, se di? Se ka ymren, ka pa bukën e bome. Ah, e pash pastër. Kjo është merita Shkëlqente. U çum natën e e po. punës. Jo, e merita Lidje. Pa ky ka dejt zgjumë. Merita Lidje në Amerikë e përshnesin. Meritën. Ma çoj ajo puthja se u Po ku ka si ju, po kujtoni ju jeni më të mirë Edhe në botë. vlera ta të para i hoqe që ishin dy thans. Bravo. A e peo mama, kemi bërë dje në vonë. Unë e kam tash të rri. E di. Unë nuk jam çu për punët, jo, po mua se unë shko punë Dje me lot kom qesh. E janë dëgju zonin ne dhe unë bërtita Nuri, edhe Nuri erdh aty. Ama e meja pa fytyrën Nuri në durët në xhep kështu. E thash çfarë po bëni? Kush e kemi bë bukën, i kena lajt enët, ama pa lidhje vet. E mendoj se kom thirr ta pyes. E me kish fut dorën kështu. Sen i kena lajt enët, e kena fshi, e kena bë bukën, e kena Ama dy farë të neve kur t'ja kom fut qeshi. Ne do rrinim zgjuar, po më tha Elinara mua fli se s'do e përballosh dot. E thash po ngjoj fjeta, i thash ti më zgjo para se me ardh ti, se ky do ishte zgjuar. A fi ndejte zgjuar ti? Po ishin. Prandaj të doli gjumi. Se këta ishin. Ishe zbardhur kur ashtu. Ishe zbardhur. Po pra dhe unë zbardhi rash. Ta maj. Dhe unë para se me fjetë e pash ishte zbardhur. Andrea jo se puthi herë. Pa gjithë porro. Andrea nuk puth pos pat kamera. Ishte Se një, ka allë se- një djalë, Do të më shikoj ju. dytë, Prandaj. një personet porno. Gjysë porno. Me sa Një djalë në katë Është dy. mëngjes dhe ne jemi shyqyr këtu në kushte perfekte për ta dëgjuar. Kisha rënë kisha rënë dashuri në flirtim me një vajzë katit dytë. Më përballë pallatit. Edhe ky dhe kjo vajza në balkon, ky shef nga nga kuzhina, kisha hap derën, ai del në balkon duke nder tesha, ke pasur me fustan pak kështu, kur çosh me nder tesha i vetëm i më më shumë kofshë. Dhe që, aty bën kështu. Aty vjet. Dhe ja. Ai jo, s'pasaj pull. Ai ky. Fillon ndaj kobra, a di? Kobra. Kobra, kobra, kobra. Je tu e pa, po. Ai del nga balkoni, mi për rruga poshtë, a di, në për rrugë, në për rrugë, ngrihet gati të shku te balkoni kur ndëgjon. Të ardhi makinë, tarat, kjo prapë të mbledh me dorë, a di, se po, po, është një makina, i del gjumi ishte ty bombën turbo. Ai shkreti pa që ka mundur, Ishte kanë gjumë. që ka mundur shumë. Ai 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 që ka torturuar. Morning, morning. Good morning, good morning guys. Good morning guys. Se ëndra, është ëndra jeme e jotja e gjithë ne dishruve. Ky ky është i dishruve në në fakt më shumtë. Ja, pra të dashur shikues, sapo e hapëm emisionin me një Ai, ajo dhe unë. mrekullueshme me punë, me vajza që ndejnë rrobat dhe Se, me se. kobrën që vjen vërdallë. Dita grave sot, Frederiku Sot kemi përshëndetje. Këto. e barazisë gjinore këtu në botën tonë të, të, të A di pse po e them këtë? Si shkojnë atje gratë, edhe mos na shohin kobra atje rrugës. Po, po, atje i pret Ne, të marrë. ne i presim me punë kobrike këtu. Ne të ishte ylli do thoshte. Po kërcef në tavolinë. Po, po, pra, po, pra. Do të dali po në kohë. Si të thot Eran, si të thot Ylli? A mush që me më shpjegu të një? O, i ka ne të marrë të xhepi këtu. Si ha po andon. Qetëso, mos i jep zor. So, Elinara, çka ki, çka ki kështu? Çka ki, Elinara, që po përzefesh? Çka ki me Elinara, që po përzefesh? Mama i zhagin. Apo djek, apo djek, apo djek. Rik, mos të gjitha, to, Po bëhesh kështu për prime po bëhesh për prime kështu apo djek. mush masi që i thamë neve. Më pëlqeni që gjithmonë flisni në mungesë të personit. O, se këtu, Kjo është loja. në fakt këtu doja përtonim shumë. O Nur, Kjo është loja. një gjysë cigaret, Nur se ke lënë gjysë kafe. Qa është ky stomaku asaj të zezës? Ato që e ka gjujt Gania. Ja, po të Gania. Nga ta shtri që ka po Frederik. Edhe do t'i shtriga gani unë kapi këtë. Ja prishi planet. E djeu Ganiu. Pa. Ka rrit gani unë. Gani! Në kom, në kom e Gani. Gani u duaj blazer, o Gani. Gano! Gani ke lënë një palë pantallone po e veshu. Deshi Ganon e kanë gjumë Ai ke kalu me lotën në mirë se. Unë i fut apo veç njëra ka më fut. E i ka një aty ishte i ka katër cigare në gojë kështu, pa, pa, pa. Kemi sot festën e grave, Gani, dhe një me urim nga helikopter. ju për ne si Po e me goa e dihet që i ka hup rruga aty. E me ato pantallonat po them se ja vesh. Një urim për gratë që kanë festën. nga gjithë ju meshkujt. Vishi vet pastaj ashtu. Andrea, me një... Mos më nxjerrni gomarin fare për jashtë. Adin, një urim. Po. Mos më nxjerrni gomarin fare për jashtë. Ajde në goca, birni ma shkurt, Të lutem. vini kafe, cigare, Atje në fillim. Poshtë, poshtë fare. teshat edhe... Vamos a la playa. Shkove andej me bërë. Ester do lule shtrydha? Instagram. Po. Po uroj Merë edhe një tjetër. gomarin mos të shojnë hata. Elinara? A Big Mama? Mama, tha mama. Besoj për ty e ka. Po, do të birni shkurt. Aty ajo. A Big Mama e Linara, edhe një herë të lutem. Pa di ajo alo dy ndaj. Big Mama. Do thon Big Mama. Se Elinara është miqa. A, Big Mama. Ndërkohë derisa të mendon Big Bang. Sa thot Big Mama, ju a ka mundësi shoni t'i veshni veshjet? Hajde, shpejt. Uroj çdo të mirë të bote Alba. Lere me ato në kofrat për zotin. Goca, Elinara, Ester, Alba, hajde, veshni. Po edhe herë. Kjo festë e mrekullueshme Maksimumi lindore. pak kohë mund të ngelë, po kështu ja rezistenca. Po dai garatera, ja. E nuk e dëgjuat edhe Big Bass Do ma në urimin bien për atë. festën e grave, për ne. Secili nga ju meshkuj do të na thoni nga një urim tani sot. Nuk është festa grave me vërtet dhe nuk... Të thoni gomarin kodi jashtë. A kupton ti? Mos më nxjerr gomarin jashtë. Po jo me po kot nga që bëjmë. Ah, Fajin e ke ti që për Thash mos shpik në një. Se varet qa dëgjon. E kupton. Ma... Urime. Urime, urime. Mora Andrea. Urime. Si ajo?